Për shëndetje, jemi duke shpërndar batanie dhe thas me rroba, aq sa kemi mundësi. Ku janë batania? Si e kemi? Kadri. Kadri, juve? Zonj? Lejme. Fatmira. Borata. Gjivrije. Jemi gjithë tu si lagje, kemi ardhe dhe dje për ushime, sot kemi menu me nda vetëm thas me rroba dhe batanie, për momentin, sepse pastaj do bëjmë edhe ushime të nxehta, drekën dhe darkën. Por do bëjmë edhe një xhiro tjetër me batanie. Në rast se ka deficiencë. Faleminderit. Do bëjmë edhe një herë tjetër. Kështu që ti ndajmë këto për momentin, do vim prapë. Kini besim.